Kandidati e Partisë Demokratike në Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, prezantoi programin edhe me banorët të lagjes 11 në qytet. Duma tha se investimet dhe projektet e bashkisë do të hapin 15.000 vende pune, me një objektiv që çdo familje të ketë të paktën një të punësuar. Kam thënë që premtimi i parë është 15.000 vende pune. 15.000 vende pune, duke thënë që sot programet e zhvillimit dhe të gjitha format e investimit do na çojnë drejt punësimit, që çdo familje e bashkisë Durrësit duhet të ketë spaku një të punësuar. Unë kam thënë dhe vazhdo të them, Durrësi është Roma e Shqipërisë. Kodrat që ka rreth e qark janë Toskana e Shqipërisë. Por këtu, vetëm këtu, mund të kishim fakt Pompejin e Shqipërisë. Kjo është ajo që është gjetur dhe që po ta kishim sot, do të kishte qënë një nga pashaportat më të rëndësishme të turizmit. Në një vit e 8 muaj, do të mbarojmë gjithë sistemin e kanalizimeve, do ndajmë ujrat e zeza nga ujrat e bardha dhe do mbyllim tre kanalet që janë sot gangren dhe e gjitha një situatë infekcioni dhe smundjesh. Në 1.8 vite, ne do të mbarojmë totalisht gangrenon që ka 20 ca vjet që vazhdonë bashkinë të Durrësit. Takimi me banorët e lagjes 11 u zhvillua pranë shlulishtes 1 maj, atje ku zbulimi arkeologjik u muros me beton, dhe kandidatja demokrate e preku edhe këtë temë të nxehtë, duke vijuar më tej me programin e saj për rivitalizimin e lagjeve me gjelbrim e me të gjitha standardet e tjera të nevojshme. Dhe në çdo lagje ne do kthejmë standardin e lagjes tip, ku mes pallateve, nëse hapësira është 500, 600 deri në 800 metra katror, ne do të kemi minimalisht 400 metra katror gjelbrim, pa u friksuar fare se si do ta bësh këtë, se nuk ka njeri që nuk e di që 1 metër katror beton apo pllak është së paku 7 fishi i 1 metri katror gjelbrim dhe barë. Pa u shqetësuar fare se si do të bëjmë ne që në çdo lagje të ketë një mini park të vogël lojrash, ku kemi një shilarse, një kolovajse, një rotulluse, si që kanë qënë në gjithë situatat e qyteteve normale, me 7-8 stola, dhe ku kemi mundësin, më në fund kemi edhe ndriçimin e përhershëm. Çdo rrugicë e bashkisë Durrësit do jetë e ndriçuar. Duma u shpreh se do të ndryshohet marrëdhënia me biznesin, duke marrë si shembull gjobitjen nga ana e bashkisë aktuale. Dhe dini kush është zëri në buxhet që e parashikojnë dhe e planifikojnë më mirë se sa të gjitha? Është zëri të ardhura nga gjobat. Të ardhura nga gjobat, ishin 120 milion lek. Dhe ishte i vetmi zë që ishte plotësuar i gjithi. Kishin marrë 120 milion lek gjoba, sa që kishin parashikuar që do të kishin qënë gjobitjet që në fillim vitit. Kjo është sjellja me biznesin, dhe pastaj thonë me qa do t'i hapi vëndet e punës. Grida Duma thot 15.000 vëndet pune, duke thonë që 30% e taksave do t'ule në momentin e parë, në mbledhin e parë të këshillit bashkjak. Që taksa e pasuris do zbres mundësish në nivelin 1.500 lek. Kur do hapim vëndet pune, Grida Duma thot që të gjitha nënat që janë krye familjare, që për një arsye apo për një tjetër, disa nuk jetojnë me partnerët e tyre, disa i ka vdekur, disa i rrisin jetim, disa janë të vetmet që janë punësuara një familje, për gjitha to që punojnë në ndërmarjet fason, bashkia do të ketë fondin e subvencionimit paketës sigurimeve. Në lidhje me transportin publik, kandidatja e Partisë Demokratike, Grida Duma, tha se me njëherë do të shtohet fluksi autobusve për të plotësuar nevojat në bashkinë e re të Durrësit. Është super e nevojshme që qytetit i trefishohen linjat e autobusit. Është super e nevojshme që qytetit jo vetëm t'i trefishohen linjat, por edhe t'i trefishohen oraret. Premtimi tjetër për shkollën është atje ku shkolla publike është e pa arritshme për fëmijët, transporti publik do jetë falas për ato shkollat cilat janë largë dhe të cilat ne kemi detyrim që të bëjmë shkollën afër fëmijëve, afër komunitetit. Por ajo që ju siguroj nga sot e tutje është stop absolut betonizimit agresiv të qytetit, stop absolut betonizimit agresiv të Bregdetit.